është në mërkur, dhe është ora 8:25 si çdo javë tjetër dhe këtë javë po takohemi për të sjellur një show tek ju. Një show që ndoshta po ndryshon këtë rutinën tonë ditore. Normalisht që ky show nuk do të thirrej show nëse nuk do të ishin musafirët tanë që ndahen në dy grupe. Ku sonte në anën time të majtë është një treshe, mjaft interesant, po një herë të prezantojmë këta dhe pastaj folim për ata të tjerë. Mirëmbrëma tete, kështë je? A je mirë, a je bërë, që ke bërë, për hatë, kre? Mirëmbrëma, a që të ullëm, që je? A je mirë, a je bërë, që ke bërë? Mirëmbrë? Arta, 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 arta! Falënderit. Çka i vjen se kena me ftu? Çka i vjen po ndodhet çfarë diçka. Po ndërsa nuk di çush janë, çka ka treja, çka buta, çka vjuta. Mirë, falënderit. Mirë, shumë mirë. Punimi shumë mirë, urime për këtë emision kaq të bukur. Faleminderit. Edhe kena pas nevojë për këtë emision e argëtuese, edhe me shumë dëshirë të jemi pjesëmarrës po. Faleminderit. Sidomos tek kuri këto, diet. Po ndërsa me drejtë për muzikë çaj do bëjmë. Lorian, jam të e punu një kong të rej, sa është për vitri, do më thonë del, disa potpuri, kom bodi do remake kong të mija hitet që i kom posën, edhe kështu që jam të punu edhe në album, që thashtu? Në album, po, më në fond, kur po del e jartë? Albumi del verës. A, dhe si po pras mu më po, ka me pas kong shumë të reja, të mira, se krejt publiku po kanë që frejme i album, edhe kështu që... Dhe, dhe që redina artën me albumi, albume, ka funksionu, kështu që rani është me një album. Ja, albumin, jam të e bom. Mirë, faleminderit. Ti çfarë ska? Ai era ha. Mirë, faleminderit. Hiç kurrë, çe çe. Mirë, mirë shoh. Mirë shoh. Perfekt. S'po bën mua puna sot apo? Tash ti një kongë kam një anar, një balot, që shumë su kejtë në një, qështu të vujtë. Ja, qështu të ranove, dy gojtë, po, tap, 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 balotan, po të përja kom posë shumë si vjetë, edhe të përgëzojë njerë për emisionin, suksese, i shumë atë minë e mora, se je njeri që e meritën. Ajde, isha, Allah isha, falenderit. Për e që vetëve na e kena dhe Leonitën këto. Pa. Allah, hile që shësh me ly gra. Shumë mirë, kur të do një punë është shumë mirë. Është interesant se ki punë me femna. Po, dhe femna për femna, a? Pa. Në përëm femna të fuqizojnë femna, që shpesë? Falenderit. Së përën më aku, a? Jo, së përën mirë. Qash? Falenderit. Një 2 milion i ka bo mira. Një 2 milion i ka bo mira. Mirë, qash, të nabim një mirë sa në shumë. Përveç që ekipit në anën temë të majtë e kom edhe ekipin temë në anën e djathë. Cilët janë të mirë së ardhën? Hëron, diçka? Thojnë, zëtë është të zdipë se, o lojë, kështu mirë i buti, mirë, po zërë... Po të i dashtë të një avërë, po qështu vetlat ka të merë pe i më rolla... Po, po, qështu duhet. A për do mi tram ata që me fitu e qysh? Po, në marë, për zëmë që ndërë do të gjithë, për në marë. Nësë po dojnë me rjevë qire. Me të rezim, kështu. Ja, këpu në starë. Po, po. A kemë për fejmë pak të muzika jo, ta. Pak. Diqysh si ik, tani këthejhësh, e bo një het, tani apet diqysh si ik, tani apet këthejhësh, që e të bëjtë tash? Që e është tani moj omri. Që të i po të që të i e ke gjeti për mulla për mdove. Po në vartë ti. E hep një bokës në argohën. Apet këthejhën, largohën. Që ka të? Jem t'i punu, sa të konë kreja, në më rrënë në pranverë, ka më dorë në konë këtër. Jem t'i punu kadal kadal për qefi. Edhe një album vitin arshëm, edhe kena 20 vjetorin e grupit. E, për që pjesën e 20 vjetorit grupit, akon e koncert qëto dhe recital gjigant. Nëse gjojna sponsor, dhe me thonë për lykën për shashtë në zërë. Po të bëjtë modë të kërë. Po tre koncert, dhe me bëjtë tre që të gjithë. Qikar, dhe me thonë në Macedoni, në në Shkup, në Tirana dhe në Prishtinë, dhe vëndë tri koncertet më loja. A ne veshë Prishtinë mas pare? Po normal, po normal. Te kem këto të kërime. Normal, me të njëpëshëm. Qaq, me juve? Mas pare apo fitoni apo hopni? Apo fitoni, sigurisht. Ata e në thjesht të ndyqysh, po jënë këgja... E s'do të thotë, nuk do sa reja. I të rio një reja, si, kësi që si sa, la? Në është të avjen me naj thasë dërata. Na avjen halat reja. Në po më shepo më doko edhe kanët për kërojnë një tifoze. Po më prohëritit për artën, por na këna mi obo kalma sonte. Edhe atinë edhe këtine. Qëta po kërcmojnë? Qysh do një të rezit një të rezit të rezit të Apenin. Ok. Po, ta është ajo pjesa e nxit ku na knaqim krejt. Është kategoria e parë dhe thirrët Music Slow. Për këtë juve që s'keni qenë pjesë e emisionet, me jo një me jo
pjegu kategorinë. Lëshon disa kongë, caktume që në kongë të njoftona, po nuk më vynë emni kongës, nuk më vynë kur gjë tjetër përveç këngëtarit. Këngëtarit. Tash nësë është duhet më vynë dy këngëtarët. Tre këngëtarë nëse është tria. Apo më thonë filoni me duetin tjetër? Filoni duet. Kongën kush e kënon, mu vynë që ajo. Edhe, kush dhe që e dini pari, e prej gongën, jepët drejta e fjallës edhe i merë 5 pik. Ose, nëse se din se kush e kënon kongën, 5 pik shkojnë të grupi tjetër. 5 kongë janë këtë kategoritë parë, edhe mas të i vazhdojnë me kategorinë e dytë. E dhe gjojnë njerë se cila është kongë e parë për sonte dhe cili për këtune grupeve ka mu të regu pak ma e shpetë për në mëri me marë 5 pik shën e parë. Hajde ti, je qikere e ku? Po, kush? Truse, në se dhe. Koshin. Jo. Bo, këta kam fojnë se fëllëshin. Ju ljut, po ju ljut na publiko. Mos me mbrojnë. Orta u gëtë pak. Gashi është... Gashi me në ikon tjetër, a është veç gashi, a qysh është puna? Është edhe Berisha. është future është. Me kaj? Veç pak. Tot. Duke gashi, është Frenç Montana. A, Frenç. 5 pik për juve. A, në. Po, zhutër, mos ju besë kje që dojnë ata. Soni më dërë t'i gashit. Nuk është gashit, ke Frenç Montana. Ta shë kena kongën e dy, të tekshyrim se apo të regohen që ta shë matë shvejt. Hajde. Minatori. Minatori, bro! Minatori! Në shimë me! Qimë që e mërën që me s'ka s'pi? Më se më gërë të zhëndojë Kini në vitu, ha? Një mërë tavlan. E nëzën me shumë e besim, po më mdoke që s'po ju vazhdojnë që ashtu. Valla, jo. E kena kongën e tret, edhe e shumëm se kush ka me njofë ma shpejt cili këngëtar është. Kama të mante të ishë Ja për që të ovo. Për që të ovo. Që të qërë e këmë gëllitë me. Shkë më hëndë. Ta më pru për zhejnë, ta më pjarë për zhejnë. Ja falë për zhejnë. E ke ngu. Kura nga gjallë dhe në basë. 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 Po është patë kasopi, bro! Po është kasopi! E ki ku i dhe në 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 A, këve puna, këve puna! Shpatë kasopi edhe kongë kosovare! Përvel kësoj na, është tash kongë e fundit. Pashat, s'kem t'u bojnë! Ta? No, ta e? Sober, konga e fundit e kategorisë parë. E shumë se cilë është ajo cili pëjmer 5 pik të kësaj kategorijet fundit. Ota? Dhe s'pak, dhe s'pak. Dhe pak, apo me lë shumë? E, po e ti e prej kjo gute. S'ka tash me lë shumë, o? Dhe s'pak. A nëse s'ja qëllet, a muj mi përdur dhe tre emra? Jo, valla, nëse s'ja qëllon 5 pik, ja falja aty në si zojë. Valla, sincerisht, veç një sekund, Future? Së muj me thonë në asë një sen, Artur Shu Konga t'i rababa! Hajde, kalëzëm! Êshtë Future? Nuk di, me regjia pa shasë, zotin ma këpu t'guhen. Hajde t'i abedin? Jo, në t'i e preke, në t'i prejtë gashme. Future? Po s'muj me thëmë po jo se regjia vinë më rehen. Bë në venë është të pesti gjerë, që do se ko hapsia dhe pak? Që të lej? Hajde, cilë ashtë të fundit? Një sekundë, vishë një sekundë. Një, dë, tre,
4. Edhe pak me lëshua, bën? A bën edhe pak edhe një sekund, vis një sekund po m'vyn. Një sekund! Vis pak, një sekund! U gute bre, u gute, se disha që përmënëm për fjuqër, po se kohë pak a shumë vine njejt, po nuk është. A për janë falë, Pespik? Jo, jo, ka dalë. A për dim, bro? Dret, dret, vis një sekund, me nuk në pak. Dret! Non, te, sta, ne, hai dort. Taiga? Jo, Taiga nuk është shmik, është dhe 5 lishu. Grupi, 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 në të vesh më nova që është future, se kja krejt njejtë. E, po nuk është future. Art, kogja, kogja, do pikja u fale. Silja, s'ku një. S'ku një tje. Vesh, kjo ke vesa minë zeja? Jo, jo, mirë është. Mirë është, okej. Ta shë kena kategorinë e dytë, kategoria e dytë titulohet Music Slow. Shkojnë 5 këngë njëjtë, rregullat janë të njëjta, veç këngët janë të deformuara se shkojnë version shumë të kadalshëm. Këtu është u mundu me gjithë, mi shpejtu ju mrena këtu dhe u mundu me gjithë të cila këngë është të cilë. Normal shpejtojnë a lebo për kora. Jo që shtë me fama. Provojnë a gjithë si zemë zmohët, vallaj. Jo po. Shkojnë me këngën e pare, shkojnë se. Kush me dhenë? Butrin Timiri. Butrin Timiri, bro! Ka? Ka, që është? Melodia, melodia. Zhytoni, a? Dikon e tjetër, dhe? Hajde tjetër, tjetër, po dojnë zishme i kësë me kry këtar pune. E të gjona kongën e dytë e shojmë se cilat për ekipëve dhe të merë 5 pikë të dytat kësaj kategoria. Vesh më sugët, se tani kush gutët? Pup! Kjo jo garantë se te. Garantë. Nuk këtë zemë e lëndë, në aspas jo. Vesh pak shezonë. E kena dhe versionin mundësin, me ngu versionin pak ma të shpejt se kjo me zo ma të nalt. T'lut në regjia? Në do të si shakë. Snap! Bravo! Që më njëri? Që që sënën? On school! On school, po në bajnë! Qatë po dojnë, po bojnë. Të nguan në filim, kur ke verzionën e kata shumë për jo. Që e njerë që i din senet. E vjetër këta punë, babo! Snap! Në artë. Aja shumë slow, a dhe se ma që t'ke pak si këta orkestra, si diqka... Që është diqka ma lëtke. Që t'i deshtë ideja, ta ma snipi është. Vashdona me kohën e të rritë. Edhe këta dëshme ditë. Këta dëshme gimë që kështës. Mariah Carey! Po presu më dorë të dërëm u barazumë. Jo, barazumë, o barazumë. U barazumë të një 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 një. U barazumë s'ka të një. Sa jemi, sa, sa. A të e din regjia në ka zënë. Regjia për mojmë sef, ketë sekretën zënë. Ketë, ketë zënë sekretën zënë. Ti në zënë. U barazumë të një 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 prapë. Ti kërështë, që të një barazumë. E kena në një konë tjetër. E të jash konë nga kodrë të kategorisë Music Slow. E shumë se cili këngëtar apo këngëtar është pjesë kësaj kategorie. Ah,
Se bre po gutës bre ort. A mos e fol. E ka prek. E ka prek ajo. A po, a okay. Po se sa ti ka. Ti merr 5 pikë ti tani po. Ja veç më se do. Ose do të dalë në zonë të rish pak po. Të dhona të 5 pikë sa. Hajde ti shish në mes se torç çash vjen. Se ngova mirë. Jo se jam ja ti po ti pega. Ja se. Ti stundë se kanë me kaja. A ti? Ej, a ti? Hajde hajde për parsikën. Se do të tani jam. Po ti je Shqipërisë. Po ti je për parsi. Morë Mameti. Morë Mameti 5 pikë. E ditë e sakt se cili këngëtar është edhe mur 5 pikë të kësaj kategorie. E kemi këngën. 5 pikë janë përpara? Jo, 5 pikë të kësaj kategorie. Këngë mur. Jo, një përpara në çfarë kategori? Kena këngën e fundit sa i përket kësaj kategorie Music Slow. E shumë se më shumë. A të më gutëm. Më su gutë. Më su gutë dhe më su gutë. Ise. Ja, bravo, bravo. Se te këndë mi asë, do t'i se këndë të lojko. Ha, shkoj t'i dhe, bon fix, am bon fix. Ok, qëto kem? Qëto kem 5 pik të fundit të kategorisë Music Slow. Një duar të rëgjit e mërë. He, ko një mërë? Ja, ja, ko kam shim, ko kam shim. Ko kam shim. Po ju hupo orta për që ta. Oh my god. S'kisha më gullë. Pa shderan që kam një mjë po kalva ma vunë. S'kisha më gullë. S'kisha më gullë në tonë që po hupo orta se po vitën ti. Pret njërë. Pret. Po edhe gullin për orta. Qëta që kena një kategori që është kogja, kogja fantazi. Pak të në mund për qenë. Rubrik 3. Iria Bats. Rap me Kong, kështu? Kërë pa orë e kërë rubrik 3. Po, titullohet kategoria e fotografive. Pse është fotografive? Se mrapa në monitor del një foto e kodume, një personajë tonë publik, ose ndërkombëtare. Vese kam një vretje. Ska... Se aje po del shumë një pjesë, pjesë e të vend që përbo 4 orë. Të më dhajë ty u zvoglu, ty u zvoglu, ty dolë portreti, shambull. Shambull, e po në qështu e kena bo për agen. Po ja pes, keni me bo se së hisë kur qyshë. Jo, është fantazi, vetë në dhëtë me gjithë qyshë, kusho. Po në aprapi gjithë. E, hajde, që e shumë, mrapa dhe një fotografi, një pjesë e caktume e tyres personajët. Me trusë, preki, po. Me trusë, po. O së rusë, ja së rusë pjepën pas pik. E shumë se kush është personajë i parë për sundë në kategorinë e fotografive. Alban Skëndera e pro 5 pik! Ja, o shofi, zërë! Qau të atë krizë! Oj, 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 oj! Shpe mojtë Kristiano Ronaldo! Jo, me anë jam shkoj, kër më ka bo orta, Alban Skëndiraj, e dita që... Si ti nda, shkojnë të ekipi i Ardos. Orime, orime. Kena fotografin tjetër, që besoj që ju djemë dorime një që dash kush është. Ju djemë dorime një kush është. Garant futbolist është. Kështu këtë gjash fejtë. A, që të shumë. Shumë se kush fotografin e dytë. Që ma shetë Ronaldo? Ronaldo. Jo, jo, mosë gotë, mosë gotë. O, kamera moshkën. Jo, jo, moshkën. Fa femë në me këtë frizu, s'ko? Jo, jo, jo. Ma shumë po. Qështu po se taj futbolist. Qështu po se taj futbolist. Jonora Kupi! Jonora Kupi! Jonora Kupi! Jonora Kupi! Jonora Kupi!
Që është pjesë e monitorit tonë e kategorisë së fotografive. Shkojmë fotografinë e tretë. Dysh! Ha! Dysh! Tëtëtëtëm! Ue! Femën është! Ja, bërë! Po, ajo, kongëtori Austrisë. Në Eurovision. Po, po. Jo, jo, nuk është, nuk është. Jo, këtu kom pa rrukë. Për nesë. Jasë, për me. Hajë të dhe një pjesë tjetë të fotografisë. Ha? Qaj ju ka të rëdhu krytë shtë mërë? Publiku më s'falni. Ja kanë qitë krytë të të dërgjënë. Êshtë shumë, shumë këmëtari famë, shumë. I huja është shqiptari. I huja, i huja. I huja është. Edhe më në tonë ndirë shumë që është për momentin këmëtari që ka mas shumë t'i hite. Që kë? Po. Ueee, ueee, stash, foli stash. Ja më dhe ku? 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 Ojo, ja, shlirë që ne krej. Jo, më dhe ku? Tre, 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 Publiku të 5 pikë kubër. Maluma, bro! Maluma, bro! Maluma! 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 Komën e këmni, komën e këmni, ama tos se këmë pofër. Adete, nuk është bodë, nuk është, nuk është të tonë me ti prej. Dina, për njim, po mi pojë. Mas më ljumës e kena një që garante një. Po. Po të, a një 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 një. Edhe a ju një juve, sigur, sigur, edhe a ju një juve dhe ju një një ato. E shumë se kush është pjesë e volitore. Që të vëzhim, rëgjim, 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 Ha? Nik jemra. Nik jemra, bro! Kështë të shumë, do të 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 Po, së në e krizim. Pa jem olë kamë. Za me kom po lukë të nërë, a dhe. Po, se me kom për e zërë, e këti të nërë, e këti të nërë. Jo, ja, ja, një pjesë në e qita, dhe se një shyshve kolega, dhe të nërë, dhe të nërë. Ata s'nujnë pisituj, me. Për Albonin. Ata nuk nujnë pisituj. Për Albonin, për Albonin. Ata nujnë pisituj. Ata nujnë pisituj, me shpeshtu këmi kësirë. Për Albon Po, ta të bashkëpunushëm. E kena fotografinë e pundit. Po, kësa ta pofitoj, bajte. E kena fotografinë e pundit. Kësa kategoria? Ka lajt me bashkëpunëtor të fort. Moshku, da. Il Kakuqi. Këta. Il të nëllë, valla, il që të nëllë. Bravo, Leonid. Urime e për hajë. Urime e për hajë, dhe plastik. Urime e për hajë, plastik. Ja pash hajë. Jena shnia që halla po dhëm. Je, je ila që helmi shpirtit dhe. Je, jena shnia që kur si shanda. Nëse më dimon regjia me po paka shumë rezultatin që tash dheri në qëpar pik. Dhe që është dërgje që e në orë dy ekipët. Edhe ma se më vazhdu me dy kategori tjera. Qa numre që kësës për shobijet? 45. A ta është një zilë, ja? Ok, ta është një tjetër kategori, edhe titullohet një tjetër kategori, edhe ajo titullohet kategoria e filmave. Është kolonat zanore të filmave, ma të famë shumë dërë vite. Mujnë me konë filmave ndorë, mujnë me konë filma në dërkomtarë. Ju dërë me gjithë kolonat zanore nisë, ju dërë me gjithë se cilit film është kolonat zanore. Pe marim shambull, nëj film që e din...
pasionet e shehta, për shembull serialin. Edhe tap, jo serial, film shehta. Mund më kona dhe seri. Fiksion seri. Ah, po dhe film dhe seri. Film, film, film. O regjisor, ves firma të vlaj, aj, Juria, kush është? Ves firma, jo, seriala fiksionin në me. Ha? Pasa më në të gjimë ashtë. Ta shtë seriala të qëmë. Shkojna me... Qe, përtu? Me koncentrem. Afro, përtu në se për film dhe akëm. Hane, kësë atë, ditë lidhjot. Hane, dhe akëm. Jo, hajda, atina dhe këtë vëhu. Ja, sa, hajde shkoj të bosku. Që të një, mama, sënë, onë është. Hajde të shumë. Ete, e keni. Më dhe? Më dhe? Më dhe? Më dhe? Flash dance? Flash dance, pro, 5! Bravo! Ja dhe së me lukta! Ja dhe së me lukta! Qëpar numri është? Këtë fan kesh! Pas tikte! Filmit Flash Dance i merë Agimi. E të gjona kolonë në zanonet të dytë dhe shumë se kush po të regohet ma i shpet e kush pëtën. Agim? Qa ko këtë i shakë? Filmi me... Manolje, pret? Kjo është Elvis Presley. Po, filmi. Las Vegas? Jo. Filmi, jo, hupe, te na pikt. Veç pak, se nuk mëjmë e thonë kanë hupa, dim pëse. Po është të autori? Se edhe Ljun Elvisi, edhe Knon Elvisi, edhe... E bështë jetë e ti, kështë ta? O, të atisë është John Travolta. Dvetëmë në... Jo, Elvis Presley është i kjo. Jo, jo, Elvis. Në kategorisht do që e kom glapa Elvis Presley. Do me thonë që mund në është ta. Nëse regjia më thotë që... Ja, po, po, titullet filmit. Nuk është kujtohet, nuk është Las Vegas ose njoni pishty në përsi nuk është. Nuk është asë. Edhe unë e mëjme di që po emrin e të kohë në këmë në për film. Titullin e filmit që i bja 5 pikë shumë të këtala pëse ditë Elvis Presley. Pandeje shumë, në shtetë. Mos të këtë për e pur? O ja, këtë ditë. Ja, ja. A di një, a di një që ka një titullin e filmit, di ju? Jo dhe, ama okej. E sashti, e sash, a i ka luqë zi Sofino njarë, zi a i ka 6-7 atë pita. Një për të në është të dhe kërë. E një në për tyre, po e ka posë një... Mbur filmi titullohet, Hound Dog. Qysh? Hound Dog. Ama të parëfën, asë në nëmës me marë pikë, basi të të... Allahine, se po më të shpronë me... Jo, su, këtë të nërë, të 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 Krap kje e preke ma herë të me thonë butonin, po nuk jatë qëllojke edhe 5 pikë shëshin për ju, apo? Po 80% përgjigjes në ditit. Ama nuk ka 80% fillim, Lojani thonë na përdojnë atë ditë, do me thonë emrin e filmit ose serialit. Jo, ato atë filmin, asni, këtë thirri, që kanë me morë pjesë të kërkush të një qëllon ati, që normal që Elvis Presley është Elvis Presley, firma që ka posë, qatë që pëseshëm? Si ka posë, pëseshëm, po... Kër djetë autore i kongës... E që dojë të caktume rëgullë... E gjuna kategorin... Kongën e tret, ose kolonë zanore të filmit të tret për sonde. Në është të filmo? Filmit të tret për sonde. Ta një kena të katët e në të pastin. Shkona, po se këti këtë... Aj, po. Për filma. Në mes dyre emnave, po... Ashtë kini ide? Po s'po ka... Jo, s'ko tërti, që është dhe kësh filmi me një herë... Ashtë të Tom Cruise, që do në Matrix, ose është... Se ka nga? Ja, se ishë mishë në posë bërë shka. Ha, bre! A të breka jo? Ta më njësi më dhjetë kënga. Mission Impossible. Mission Impossible, bra! Që kështë të kipi, puni të poni që kjo. Bravo. Agimi e diti po s'kja shumë të sigur. Jo, isha pas Matrix. Zëtë bja pjollë, asistoj. Sikur se zë një shama herë pjollë, asistoj edhe i mërë pesë. Normal, pa asistem, pa ekipa. I këzofshi, i shtjefshi, i qkefshi. Parem njësë. Vëshova për të mire, për gëzime. O këz Kolonë në zanurët të katërt. Akim. Majtë. Akim. Që kur të qesin gjemë zbunë, në sasë. E, ja. Jo, për shamë. J-Ho! One of the female symptoms, I is. J-Ho!
Habra, habra, e dini, bra. Mobës është super fond. Hajde, hajde, agim, agim, agim! Ot! Sa vedim! Filmit e kanë bërë pësi ka dollë në atë kohë. Okay. Qingon a ideolja, dhe nga qikën e shetë e trejnik. Shushë, asë njën e asë njën e shetë e trejnik. Nuk ju morë në pas pikte e filmit Slam Dog Millionaire, asë njën e pe grupeve. Po, përveç të sana, na e kena dhe një tjetër film që besoj se këta e dini dy parë, vizionim e konë shumë shpejt. Apo, hajtë. Titanic! Titanic! Me shikash? Ue, ue, edhe dis po të mëshojnë. Mo se vit kjo, gej. Unë e kam dy. Jo që e pja tjeqe. Në regullo, kej që të zemish më zëllakni. E kena kategorinë e fundit që e përmjën këtë emisionet të të lotë kategoria e fmive. E fmive? Po, fmive. Më rapa në monitor shfaqen disa fmi që i këndojnë kanë këtë caktume të cilat të gjithë produksione. Po jo nuk e dia kemi ditë bashkëbarsak mi gjithë se nuk njët asë muzika asë kërgjë, po veç teksti mi të e këndu kangën. Mu më vynë ma gjithë këngëtaren. A, këngëtaren, okej. Do me thonë njëjtë është këngëtaren e asë kangën që fmi të prezentuim rapa në monitor. E shojmë se cili është mija jo një parë përsunë, dhe cili këngëtar e ka së gjithë ajpër me performu sonte. E pra e broj Se ku ta kuzoj Ta kuzoj Un jati Duhet me hek dor Probleme të jashe Ty vena kanjon Se lëm don va Un jati Duhet me hek dor O, titur Kush? Kush? Ti nuk e kontrol Meda E hupi kontrolën Meda Me kon? Me... Këta këtaj Jo sa gjion E du sa të kështë të dopo Jam fond të gjitha Një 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 Po mire i nane Sa këngë janë? Janë edhe 4 takë. A, shumë bukur. E shumë se cili është mija i pitë dhe cilin këngë për të këndarë. Lulu, ka të shumë se të mi i kuptaj. Janë me i dhe nëne. Në fondë se jam jetës. E si ka, do shë basi. Qabë? Melinda. Melinda, bro! Bravo! Masa qoj një rusë se një të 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 Melinda, jenë pra 5 t'i këtëne, po shojmë si jenë dhe 3 kanë tjera, cilat mujnë me ndërru ka që rezultatin. Po shkanë nga 3 dhe shojmë si cili mi do t'prezentohet dhe cili këngëtar. Qa po thëtë mëre? Shri e shpang? E shpang, e shpang.
ja kuptoj tekstin. Tekstin. As kjo se gupën nga rap. E dëni? A është anglesë dhe shqipë? E, a dëni një kallë të drejtë? Kur që është fonive është mo hon po, mo hon po. Qa e është? Qa e është? Kur që është? Qa e thora? Jo, jo, nuk është nuk është. A është shqipë? Shqipë është nga dhe është duet. A më dhe shqipë është dhe duet. A për të gjohë në alë një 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 Në shpatë të shumë. Shumë një vesh pak se është të bo, om, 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 diska. Hajde edhe një herë zoni pak ma shumë. Zërit të ljutë më ljarë të tartë arë. Të shes, në kërdash, në kërdash, në kërdash, pa të shes, në kërdash. Yes, yes, of course, I know. Jo, ma majhë 5 pikë për juve, ka të të ndonje! Se? Se është gjithi edhe lajki! Unë përën! Si e namon gjithi edhe lajki! Unë përën! Shto besoj që e din edhe jem pak ma shpejt se sa me Mike-in edhe me Getin. Shko nga kotër të kësoj kategoria. Shko nga kotër të kësoj kategoria. Edhe u krya? Jo, e kina dhe pesën. Hajde. Po më një qëtë kategori. Kisho Allah është nejtë një pak ma. Shota! Hajde defa, hajde! Si kjo, si kjo, shë! Hajde, kallë me defa! Shoket në ardhëndor, është vesë moj ljule vërë, i ta në filon, me vërë një rëmë e vërë të avion, o më së kënë nga pisa, dhe! Bëj hatoje, i për gjojmin, e bëj hatoje, ka rëmë, Sabri Fezullov. Sabri Fezullov! Hajde që me unë pijanë, plej pajtane, plej pajtane, hajde që këtë sy një si e pasin kodë qka. Hajde që me unë pijanë, plej pajtane, plej pajtane, hajde që këtë sy një si e pasin kodë qka. E kjena? E ti që manat, kjena na. E kena kongën e fundit. E kena kongën e fundit edhe jenë 5 pikë të fundit që ka duzë se cili o fitusi ose cili o. A, o, bora, si ma. Ja, s'di, ma, bora, se o, bora. Urime si fitut. A, po në po rezultatin, bro, ma se. Ja, a, jo, është e fundit, e kryna fundit, ta reshojmë rezultatin. Që kam i fitu këta? E nuk, e të gjithë në kongën e fundit dhe shumë se cili për merë 5 pikë të fundit të saj kategoria. Kam i fitu këta? A, ka minuta, është Ase ka perido, të oqën gjysa Ase ka msa, si pa fose Tu pa që di se mogla dhe me rusa Prisë që lëmi, të që lëmi kërzi She love me crazy. Oh, man. I shusha, huh? Oh, yeah, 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 Pyetja në kategorinë e fëmijëve edhe fundit ciloj. E shohim rezultatin fillimisht se cili ekip është fitues. Faleminderit shumë, po. Hajde me kënd kemë me kënd një anë ashme prap. Po
parë, për herë të parë, ndonë që më goni barazim. Penalti! E, matëm të gjërë dhe t'ikshi edhe të pjesa tjetër që du të me lujtë të pakëtën edhe një kongë mrena një kategorisë saktume, që regjia ka gjithë me qenë kategoria Music Slow. Do më thonë shkon konga e deformume, edhe ju du në me gjithë se cili këngëtar është të këndu atë kongë. Qaj që e gjenë, i merë 5 pikë, vjen jona është me prapë me neve këtu, edhe garon për qmijun për 5.000 euro. Të shumë se cilja është që ajo kongë që kam i vendosë se cili për ekipë e kam i pasë 65 pikë, e cili 60 ose 65. Shkojmë? Hala. Hakime! What's up? Oj vas pejane, oj vas magjike, apo kënga pejanës, gos pejane. Kështë pënojmë? Bedris Njomja. Bedris Njomja, dhe gjatë të pas pikë për ekipën të në! Urime. Bedris Njomja, gos pejane. Filmin të ashtë të qita ashtë. Uo! Dhe për mund e jo. Ma po halal, ha? Halal, ka përmë. Ako bërë da, e ka hëtë se minë në herë tjetër. U kryp, apo jam bërë të me tipa. Hej, Bedris Njomja. Rikthehem prapë në javën e ardhshme me Agimin dhe ekipin e tina e paralelisht me një ekip tjetër që do të jetë kundërshtar për ballë tona. Deri javës ardhshme mirëmbëçi dhe mos harroni të qëndroni me programet e Klan Kosovës. Natën e mirë.